Të nderuar miq të dashur vëllezër dhe motra më Krishtin, ja ku jemi së bashku në takimin tonë për ditë mesazhe ungjillit të ditës. Jemi në datën 29 janar, kisha në ortodokse në afron, lexojmë nga ungjilli sipas Mateu kapitulli 24 vargu 1 deri vargu 13. Ne përqendrohemi vetëm në vargun 12 ku na thuhet dhe pasi të shumohet palishmëria, dashuria të shumëve do të ftohet. Dhe Zoti Krishti tha këto fjalë për kohën e fundit. Ne besojmë se koha në këtë botë do të mbarojë. Dhe në ditën e fundit të saj, vetë Zoti Jezu Krisht do të vijë me lavdinë e Atit bashkë me angjëjt e shenjtëruar për të gjykuar të gjallë dhe të vdekur sipas besimit dhe sipas veprave, do të pastrojë këtë botë nga mëkati, ndyrësia, paullësia me anë të zjarrit, do krijojë një qiell të ri dhe një tokë të re. Dhe mbretëria e Perëndisë që është në qiell do zbresi në tokë me fuqi, siç na thotë dhe libri i zbulesës, pra do zbresi Jeruzalemi qiellor. Por para se të ndodhi kjo ngjarje e madhe eskatologjike, ne do të shikojmë disa shenja apokaliptike. Një ndër ato shenja apokaliptike është kjo që dëgjuam, pra do të shumohet palishmëria. Domethënë, do të shumohet çdo gjë që është jashtë ligjit, jashtë normit, jashtë moralit. Pra, në këtë kohë do kemi një rritje të pabesueshme të imoralitetit, patrupësisë, rebelimit kundër Perëndisë, blasfemisë, ignorimi i kufizimeve morale, si mbrapshtia seksuale, kurvërimi, tradhia bashkëshortore, perversioni, pornografia, droga, muzika që i shërben mëkatit, zbavitjet epshore do të mbizotrojnë në tokë. Dhe do të jetë si në kohën e Noës, na thuhet në një vend tjetër, dhe dim që në kohën e Noës gjithë njerëzimi ishte pushtuar prej dhunës dhe imoralitetit, prandaj dhe Zoti vendosi ta shkatroj atë brez sepse ai ishte bërë vetëm mish, duke shpëtuar vetëm Noja dhe familja e tij. Do tjetë si në kohën e Lotit, ku, si shdimë, në kohën e Lotit, perversion në qytetë Sodomë dhe Gomorë ishte i ligjeruar dhe bëjë nga të gjithë, nga fëmijë deri te pleqtë, dhe kështu Zoti i shkatroi ato dy qytete me zjarë edhe squfur. Dhe po ashtu, në qofë se ne lecojmë në letrën të Apostullit Paulit, letrën drejtuar Titit, si në letrën e parë dhe në letrën e dytë, na thuhet për këtë kohë që do tjetë një kohë e mbrapsht dhe njerëzit do të jenë shumë të prishur. Shikoni çfarë thot në letrën e parë drejtuar Timotheut. Dhe fryma thot shkoj që se në kohën e mëvonshme disa do të bien nga besimi duke vënë veshin frymërave të mbrapshta dhe mësimeve të demonëve. Po ashtu në letrën e dytë të Timotheut, përsëri apostulli Pavli na përcakton karakterin e njerëzve të kësaj kohe. Dhe dije këtë se në ditët e fundit do të vinë kohë të vështira, sepse njerëzit do të jenë egoist, lakmus, parash, mborravec, mëdhemlënj, blasfemus, të pabindur ndaj prindërve, mosmijohës, të pashenjt, pa dëshuri të natyrshme, të papajtueshëm, shpifës, të papërmbajtur, mizor, që se duan të mirën. Tradhtar, kurosh, kokëshkret, fodull, dëfrimdash më shumë se perëndidashës, të perëndishëm në duke, por mohues të fuqisë saj dhe nga këta largohu. Prandaj, të dashur më Krishtin, duke parë këtë gjendje morale të këtij brezi, neve patjetër duhet të besojmë se ardhja e dytë e Zotit është e shpejtë. Por fatkesisht, kjo shturje morale po ndodh në kohën e sotme. Pra në kohën e sotme kemi një palishmëri gjithnjë në rritje të mëkateve, jo vetëm mëkateve të natyrës, por të mëkateve jashtë natyrore, pra ligjërimit të perversionit. Dhe gjithë njerëzimi po shkon dhe një dekadencë, dhe një palishmërie pa kriter, pa kufi. Por, vazhdojnë aty të thotë, dashuria e të shumëve do të ftohet. Pra, duke qenë se të krishterët jetojnë brënda këti brezit të kontaminuar me mëkat, pa tjetë që edhe kjo ka ndikim. Shu që tjesh i krishterë sot është një kosto shumë e madhe dhe një sfit shumë e vështirë, sepse i bie të kundështoshë të shoqërin, e cila, si shtash, është e kontaminuar, është në palishmëri. Prandaj, sot dashuria e vërtet për Zotin dhe për njëri tjetrin gjendet gjithnjë e më pak. Dhe sot ka të krishterë hipokrit, pak janë të krishterë të vërtet. Prandaj, nuk duhet çuditemi për këtë, kur shikojmë edhe të ftohur dashurinë e vërtetë tek zemrat e besimtarve dhe më shumë kemi një hipokrizi ose një besim thjesht fasad, ritualist dhe jo me dashuri për Zotin dhe dashuri për të afërm. Kjo nuk do të thotë se dhe neve duhet
me që gjithë njerëzimi por shkëtë të rëshkasim. Dhe ne, Zoti në thotë, mos esni nga rruga e gjerë që shkon në humbje, po esni nga rruga e ngushtë, rruga e përpjetë që shumë do dëshirojnë dhe pak do të arrijnë. Mos harroni se në kohën e Noës shpëtojnë pak njerëz, 8 njerëz, dhe në kohën e Lotit shpëtuan vetëm 3 njerëz. Kjo do të thotë që dhe kohën kur të vijë Zoti, pak njerëz do jenë ata që do gjenden në besim. Prandaj, mos u njësoni me turmën, mos esni në palishmëri duke thënë se me që një gjë bën nga të gjithë është e tolerueshme, është e lejueshme, është e justifikueshme. Keni gabim. Zoti do të na gjykojë jo sipas dëshirave dhe palishmërisë së shoqërisë, por si pas fjallës dhe porosive të ti. A i që do të qëndroj dhe në fund, a i do të shpëtoj, në thot Zoti në një varg tjetër, në vargun 13, që mbëdhë është dhe vargu i fundit për pjesën u gjithit të sot. Mendoj që këtu të mbëdhëm edhe takimin të të përtiqëm, por të takuar në takimin ashtë. Dere atere, miru pafshim.